Qeveria do ndryshoj ligjin për armëmbajtje në Shqipëri duke ulur moshën për lejet e armëve nga 25 në 22 vjeç. Projekt ligji është nxjerr për konsultim publik dhe sipas relacionit të qeverisë ka për qëllim kuadrin ligjor të Bashkimit Evropian. Lejohet të pajisen me autorizim për armë të shkurtra të kategorisë B personat që për shkak të detyrës shtetërore ose të rrethanave personale të veçanta janë të ekspozuar ndaj rrezikut për jetën dhe unjet e drejta e mbrojtjes së veçantë, si dhe personat që plotësojnë kriteret për mbajtjen e armës. Lejet dhe licencat jepen nga policia e shtetit. Autorizimet për armë kanë afat 5 vjeçar dhe rishikohen në përfundim të çdo afati. Ligji i ri parashikon gjithashtu lejimin e armëve të vërteta për realizimin e filmave dhe videoklipeve, për të cilat duhet të merret një autorizim i posaçëm. Kosto fillestare nga buxheti i shtetit për regjistrimin e armëve në pronësi të shtetasve është 55 milion lek për prodhimin e autorizimeve digitale për mbajtjen e armëve, dhe Ministria e Brendshme thotë se ka parashikuar regjistrimin e 100.000 armëve me kosto 550 lek për njësi. Përfitimi i mundshëm nga regjistrimi do të jetë 200 milion lek për shkak se një autorizim digital kushton 2000 lek.